E mbani mend aktoren e njohur Emma Ndoja? Ja si duket sot. Muzeu i stilit Etnovibe mblodhi në Korçë shumë njerëz të apasionuar pas stilit, modës së bukurës, fotografisë këtë fundjavë. Dhe mes shumë njerëzve s'kishte si mos të binte edhe në sy Emma Ndoja, aktoria e bukur e fund viteve 80, e cila edhe pse luajti pak role, la gjurëm në kujtesën e publikut. Emma spikati jo vetëm për talentin si aktore, por dhe për stilin e guximshëm, flokut e shkurtër, ishte unike në stilin e saj me pak fjalë. Erla Mehilli ka postuar disa foto me aktoren nga eventi djeshëm. Edhe pse bionde dhe me disa vite më shumë, nuk është e vështirë të njohësh buzëqeshjen e Emës. Prej shumë kohësh ajo jeton në Gjermani. Në vitin 2016, pas shumë vitesh munges, regjizori Stefan Çapaliku e riktheu në teatrin Nata Arabe.